Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Big Brother rikthehet në Top Channel shumë më shpejt nga se e prisnim. Për të gjithë apasionuarit pas Big Brother VIP, Top Channel ka vendosur që shumë shpejt ta rikthejë atë. Por këtë radhë jo në formatin e një reality show, por në formatin e një dokumentari televiziv. Stafi i këtij produksioni po punon për realizimin e këtij dokumentari, i cili në vëmendje do të ketë të gjithë prapaskenat e këtij edicioni. Ky dokumentar do të na tregojë që nga realizimi i këtij formati, rregullat strikte, lojrat psikologjike të ndërtuara enkas për të sjellë dinamika brenda shtëpisë, si dhe ngjarjet e papritura që duhet të përballet produksioni, pa ndikuar dhjetshmërinë e spektaklit. Rëfimet e banorve, cilët janë njerëzit që luajnë në psikologjinë e tyre në dhomën e rëfimit, si edhe sa ndikim ka produksioni në dinamikat brenda shtëpisë. Regjizori i këtij dokumentari do të jetë po Eduard Grishaj, i cili realizoi edhe edicionin e parë të këtij formati. Mendohet që ky dokumentar të dalë transmetim në fund të marsit, por ende nuk është vendosur për datën përfundimtare nga drejtuesit e Top Channel.